të rroj, ta përparoj neve që mban tërë rrethin e Fiejt, Gojshova, Cakren vin mbushi këtu me bidona. Unë që i kam parë që kam shpinë këtu afër. Edhe na jo, edhe se mbajnë as çesmën. Komuna vjen shtron qi këtu edhe iku, e hodhi zhavor. Ujt është në dorë, në çdo kohë. Si ja bëni ju për nevojat tuaja? Se mos tani Nevoja me të keq, me të keq, me të keq, me të keq. E kursejmë ujt edhe vajt, jo aq. E kursejmë, që do be? Më shumë Na drihet misht. Më shumë kurseni ujin se sa vajin? Më shumë, vajt e kemi me bollekne. Vajt, e kemi ujt se kemi. Se thonë, humbe si vajt e ullirit, po neve tashi nuk humbasim si vajt e ullirit, humbasim si ujt. S'ka, s'ka uj, s'ka ajo tashi po hedh. Uj duam ne, uj e, të rregullohet që kjo çesma, ti që që kazani se na vinë qene maçe aty, këto duam ne. Të rregullohet kjo çesma, nuk kërkojmë gjë tjetër. Ndërkohë çezma këtu është edhe burimi i infeksionit sepse ka mbeturinat afër. Ka mbeturinat, po, hidhen qene maçe aty. E tërë fshati këtu i hedh. E ndjeni veten Edhe Tomi, edhe ky që është në Myrte i ka prur këtu. E kemi parë qeskat. Të tërë, he se mbushin ujë këtu, e hedhin këtu në kazan. Zem, sot është pastruar kjo, po. E ndjeni veten një fshat i braktisur? I braktisur. I braktisur. Ço do vejmë, shikojnë fare ata, as na bujqësia, as na ngje. Ja të pjesën Neve.